Nuk e di, diqysh po e hupat, a ki pa, i pash do foto që i ka hup ngjyra botës, në një farë mënyre. A di në bo gjithçka grey, gjithçka hini, gjithçka pa ngjyrë. Përpara, për shembull, e ki pas një dhomë, u kon me krejt ngjyrat e mundshme, ose një shtëpi, Tash u ose bo një krejt një. lagje, ose një. Tash është bo krejt një shablon, një farë kontrole mbi këtë botën, sistemi, këtë new world, o di që ka më ardhë, po nuk është që s'po më frymëzon, me thonë drejt. Atë nuk po më jap ndonjë farë ndjenje të mirë, po my gut feeling Po është veç atë sa shumë worried. Over vlerësu inspirimi. Si tash të për shembull Chat AI, nëse pe bën një këngë tepër të mirë, AI nuk inspirohet. Na për qindra A di mira ku vjet, për qindra mira vjet, e kena një fjalim për artistave që ka ndodhur inspirimi drejt natës me një qiell u çu. Tash pe vërtet, AI po tash shkruan poezi pa inspirim. Po, ama dhe AI, për shembull se unë bile tash kesh në studio para 2-3 dite, edhe tash ti mundesh me ja jap tekstin, në fakt, edhe zonin tënd, edhe ata me Jo, unë po flas që po krijon modifiku. Poezi vet, ai pi thu, bëma një Po, poezi. bëma një kështu, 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 Chat GPT-a e krejt, edhe Ishta me është, këngë po, dhe me po, krejt. për një poet, një poetit m'ja bo me një farë promovimi, unë vetë gazetari kulturës kur kum punu. Mja thonë, apo, vish, apo ma shkruan ai poezi, ka, si është të mundur, me. Duhet të vivi inspirimi, nuk mundem Edhe të ka dhënë qysh me lexu, kur me nalë frymen, kur me nçu, Ah, krejt. mi thonë Chat GPT, sa të bëma një poezia, poezia të ja bën, s'pi vjen hiç inspirimi, do të thënë, mu po pëlqen se shumë mite që kena ndërtu na njerëzit, Ama shumë kanë njerëz ra. Po, veç ato mite na ka majtë gjallë, diqysh, që ato mite na kanë inspiru. Është koha se për mite kur- të reja tash me sigurt, është. Kështu që Është, e vërtet, po diqysh, se di, mu po më duket pak që njerëzimi ka më bu shumë demel. Kanë me pritu njerëz me jetu. Po, boll kena punu be, sa. Ai mira, e. Hajde, na s'po bojmë për gjenerata Sa mira, tona. që sa qindra mira vjetin atë punu do të mish. Po, veç na Po, s'kena me jetu qindra mira vjet. Për shembull, njerëz tjerë që vinë, ata këtë kanë më konë, s'po di, këtë kanë më konë që shto në telefon, këtë kanë më konë, s'po, nuk peshon një të ardhme të Që janë të bukur punu njerëz. për Po njerëzimin. janë të punu tash të kush Të tjetër. robota, për shembull, po dhe po njerëz këtë demela. Tash ta mëre është kënaqësia.